Zoti Atëherë, Devi si Shaj, së ekspert, parë, pse është zero po, atëherë, para, efikasitet? si ekspert turizmit, për mua është rasti më ekzemplar i mos njofjes së situatës dhe i zgjidhjeve të gabuara dhe i zgjidhjeve me dëm. Dhe e lidhim me ato diskutimet më përpara, për nëse ne nuk e njofim dhe nuk e menaxhojmë turizmin, domthonë dalim në I hym, atëherë, situata është teknikisht atëherë, çështjes. Pse kush është domthonë pra, ka rezultat ja, ajo pra, atëherë, kush është kush ka kanë problemi për me dashme me sqaru? Shqipëria ka ratifiku me vendim qeverie që në vitin 2010 direktivën europiane të ujërave lars ose të ujërave të plazheve, sepse gatrojmë edhe ta fjala terminologji. Dhe ne domthon çojmë analizat që bën Instituti i Higjienës në plazhe, domthon i çon në Agjencinë Europiane të Mjedisit, e cila bën edhe ato statistikat edhe për vendet e tjera. Atëherë kush është procedura? Ne kemi 120 plazhe. Plazhet, uji i plazheve në 2-3 periudha në fillim të sezonit, në mes edhe deri në fund, monitorohet për sa i përket cilësisë, që ka të bëjë domthon pikërisht këto bakteriet fekalet edhe këto tjera, për sa i përket është higjienik për t'u larë. Po. Dhe ma thua dot kush plazh nuk duhet, nuk është higjienik? Po, e kemi një analizë? Pra, atëherë, pra, domthon situata është kjo intereson publikut, ëh, jo se sa do të paguajmë biznesi për impiantin. Për këtu fillon problemi. Po. Pra, direktiva i ka lënë të gjithë procedurat dhe zgjidhjet se çfarë duhet bëhet në këto lloj rastesh. Po. Dhe ka cilësi shumë të mirë, cilësi të mirë, edhe cilësi dopt. Po. Kur vjen puna te cilësia dopt, domthon e një plazhi, atëherë kush janë masat? Në rrallë parë do vesh i tabelë dhe do i thush domthon që nuk duhet mu la ose domthon pra rrezikoni larjen se nuk është cilësia e mirë. Dhe ti institucionet shtetënore dhe janë të përcaktuar, duhet të gjesh kush është shkaku. Po. I kësaj ndotje. Derisa të riparohet. Dhe pak a shumë ka edhe metodologji. Dhe mi thua pun... do zoti Dervishi, meqenëse i thos shtetit, i themi kush është plazhi që do të frekuentojë. Ato, ato plazhe, paktën këto të vitit 2023, normalisht agjencia e mjedisit duhet t'i jepte në faqen internet, sepse është i detyrim, nuk i ka, po ato të 2022-shit për cilat po bëhet ky lloj diskutimit, janë në faqen internetit të Ministrisë të Agjencisë Kombëtare të Mjedisit. Po. Dhe janë 12 në 120 plazhe, janë 12 plazhe. Të cilat nuk duhet janë të papranueshme. Cilësia e dopt. Po. Cilësia e dopt. Ku kryesisht në veri apo në jug të vendit? Dëmon, edhe, dëmon, pra, kryesisht, dëmon, duke fillu nga në Durrëskena, dëmon, aty tek kjo, dëmon, plazhi i vjetër në Vlorë, tek kanali Çuks në Saran. Tani, këto janë krejtësisht qartë dhe krejtësisht të identifikume, dëmon, që këto bëhet fjallë aty ku kemi shkarkim kanalesh që vinë nga fshatrat, apo edhe nga qyteti, ujën është zezat që shkarkojnë, që nuk duhet shkarkoheshin, aty, pra dëmon, normalisht, ato duhet t'i fute në impiantin kryesor, dëmon, këto. Tani, pra dëmon, pra, kemi një procedur të mirë të përcaktume se qëfar duhet mu bo, dhe minimumit është për me doshë në ato, kena 120 plazhe, në ato 12, pra në 10% e tyne, që ose ti nuk i ke dhënë zgjidhje, paktën, thu këtu s'kan për mu la njerëzit. Okej. Okay. Këtë do të bëjë shteti apo vetë biznesi? Shteti dhe janë të përcaktuar me institucionet. Tani, analiza, tani, në atë noshta, në që ose më dhe qymë, në njekjen e rankimeve, se, dhe mërë, pra, kjo nuk është qështë e rankimit. Këtu bëhet fjallë higjen dhe kushte për pushusit. Po pra, këtë nuk kjo... është qështja, a jena muat mirit se... Kjo është ajo që po më shqetson, pra, ndaj them, më thuaj kush është plajë që është me janë, punë të kuqe. Janë, pra, 12 plajë janë, dhe mon, të këfaqe internetit e Agjensisë Kombëtare të Mjedisit. Okay. Tani, qëfar ka nëllë, si shduket, po. Gjatë vitit kalum, nga këto 12, mund t'jen shtu dhe 10 të tjera, dhe kanë dollë para disa ditve, ka dollë si numër, pra si rritje numër. Pra kemi 20, mbi 20 plajë. 20 në 120. Kjo nuk është publikuar kjo listë. Se kush janë? Po pra, por si numër, Agjencia Kombëtare Europiane e Mjedisit e ka nxjerr. Tani, shpejtimi për të t'i dhënë zgjidhje në formën e gabuar ka çute ky rezultat, sepse zgjidhja do ishte të marrësh mat kanalin. Dhe kush janë logjikat që janë përdorur, domthonë analizat dhe kur janë marrë edhe institucionet që nuk kanë qenë institucionet përgjithse për të marrë me këtë lloj analize në atë relacionin e kësaj domthonë të aktit normativ. Me qenë se turizmi shqiptar ka rritje se kanë marrë 10 milion dhe noshta kanalizimet tona nuk kanë me majt, 1000 hoteleve që janë në bregdet,
po i imponojmë për me dosh me vendos impjantet. Po pse nuk e zhjith çështjen impjanti? Këtë më thuaj. Atëherë, teknikisht. Atëherë, mos u merr me koston. Kosto nuk më intereson. Atëherë, ta marrim më shumë konkret. Jena te plepat në Durrës. Po. Është kanali që vjen nga fshatnat. Po, tani te ky kanal nuk ka asnjë hotel që shkarkon. Po. Hotelet shkarkojnë në kanalizimin kryesor dhe kanalizimi kryesor çon te impianti kryesor i Durrësit i cili shkarkon atje në det, domon dhe nuk ka lidhje me këtë ndotjen këtu. Pra, ndotja vjen nga kanali, jo nga hoteli. Po ky kanali, e kuptova. E dyta, shkenca tjetër që kjo është inxhinierike tash, domon, po që s'ka nevojë për inxhinieri të madhe, supozimi është i tillë. Me qenë se, pra të ky argumenti, që prapë s'kishte lidhje me këto kanalet që janë specifike, pra Direktiva Europiane thëtë do merresh me rastin specifik, jo me rastin në nivel kombëtar, me qenë sa kena situatë emergjence, bëhet fjalë të merresh, me që se ke 10 kanale, 10 kanale, topics, në ato 10 plazhe do eliminosh kakun. Kurse këtu bëhet fjalë për shkarkime që, dhe mon, hotelet i bajnë në kanalizime të ujërave kryesore, bazë të gjitha rregullave, dhe ujrat kryesore të qyteteve shkojnë e shkarkojnë në për impjantet kryesore. Shkenca, pra dhe mon, tashti unë kam edhe profesion tjetër se jam kemist dhe më hanë edhe kur me pyta të kolegë dhe mon, tani të gjithë qeshin me të male, që në qofë se në një qytet në Sarandë, kemi 200 hotele dhe kemi 3.000 apartamente, 200 no. hotele duke vendos impjantet në kanalizimin kryesor doja hollojnë pa pastërtin e këtyne të tjerve, në impiantin kryesor. Okej, okay, pra me një fjalë nuk është zero rezultati. Duhet një gjë qendrore, ashtu siç e ka zgjidhur, siç po bisedojmë, Bashkia Pogradec prej vitesh tashmë ka zgjidhur me një gjë qendrore që bën të gjitha kanalizimet ujërave të zeza në impiantin qendror të bashkisë i përpunon dhe pastaj nxjerr. Ne kemi edhe një element tjetër për me dashme të lutem shumë shkurtë statistikën e turizmit. Ne ngatrojmë kur flasim për miliona turista. Kur vjen puna në njësinë e kohës, pra nëse turistat ne themi që turistat gjatë verës që kemi pikun në një muaj, kanë ndej me mesatare 4 net, atëherë në njësinë e kohës në Shqipëri ti mund të kesh 100.000 deri 150.000 të shpërndarë ton në Shqipërinë. Po. Që do të thotë, në Sarandë ti mund të kesh 20.000 për te 30.000 që janë banor. Në sistemin e kanalizimeve dhe impianteve në Shqipëri që janë planifikuar dhe që janë vendosur në të gjithë këto qytetet kryesore, Sarandë, Durrës, etj. Kapacitetet janë të llogaritura për kapacitet edhe më të madh. Pra, domthonë nuk bëhet fjalë dhe kjo domthonë është një temë krejtësisht e gabuar për mu marr me këtë lloj historiet okay, dhe impiantet, domthonë se dalim edhe te një shkencë tjetër. E kuptova pra, është e gabuar. Pra, pjesa tjetër, çështja e fitimit. Impiantet kanë llum aktiv, që do të thotë, mas 3-4 ditëve ti duhet me marr botin për me shku me quat lumin e këtij impiantit, duhet me shku me quat tek është zgjidhje që nuk zgjidhje. Është